u shpalos ngjarjet e jetës së tij që nga mosha 5 vjeçare dhe për jetimin e luftës në Kosovë. E ndjekim së bashku. Kësa jave, i rikthehemi prap rubrikës një libër për ty. Kemi ardhur në fshatin Firaj, ku jemi në vendin e lindjes autorit Fatmir Sadiku, për të biseduar më thellësisht për librin e tij Frikë e Urrejtje. Përshëndetje zotri Fatmir, faleminderit shumë që panut me qenë pjesë e jona sot. Përshëndetje dhe faleminderit edhe për juve që keni gjetë kohë edhe mundësi për me ardhur edhe me prezentu librin tim. Po, fillimisht, para se me vazhdu për librin, ju edhe e keni cek të në pjesën e prapë të libri, që në fakt keni studiu për menaxhim të hoteleve, e keni qenë gazetar në rilindje, shumë punë të tjera. A na tregoni pak a shumë se si ka fillu dhe dëshira për librin në mesin e gjithë këture punëve që keni pas? Po, sigurisht, dëshira për libër ka fillu e mase që e kam fillu punën në Brezovis me punue, dhe më thonë duke bazuar do më thonë nga përvoja sa kam qenë student, gjatë udhëtimeve shamo prej Beogradit deri në vendlindje, unë kam qenë student i rregullt, mirë po në atë kohë kam qenë edhe i martuar, kështu që kam qëndru një javë, do më thonë Beograd, një javë kam orë në shpi, kam utu shpesh, edhe duku e ju falenderuar se gjunë sërbokrate, pasoj, do më thonë, në atë kohë ka qenë gjunë sërbokrate, e kam full jarëzakonisht rrgjallshëm, kështu që vetëm ata sërbë që më kanë njohë që jam shqiptar, ose i kumë tregu që jam shqiptar, e kanë ditë që jam shqiptar, për ndryshë se nuk kanë mujtë me njohë që jam shqiptar, duke filluar prej studimet që kam dëgju, shumë gjonra për që kanë folë për shqiptar, shama si në kanë konsideru e qka kanë thonë për neve, pastaj punësimin Brezovic, ku kam pas rast me takue, dhe më thonë njerës të profileve të ndryshme, duke më spërjashtuar edhe diplomat huj, bile kam pas një rast, e kam taku edhe ambasadorin Amerikan, i cili ka pasar për pushime në Brezovic, edhe kam pas rastin me najt me ta për 25 minuta. Dhe më thonë, ato janë raste që disa prej ty ne i shkruja aty, edhe gjatë bisedave, shamull, zakonisht të full për në gjarit aktualit asoj kohë. Dhe më thonë, viteve të vëjtë, atëherve që konë aja koha kur është fillu e shamëll regjimi Serbia së kohë, me na paracit neve si fajtorë për gjithë ato që në gjarët që kanë dollë. E tash, bisedat e mija zakonisht kanë qenën, dhe më thonë, të orientume, kur kam taku një diplomat, një gazetar, një mjek, dhe më njerës profileve ndryshme, ma shumë kemi folë për politika, të në gjendjet aktuale. Edhe tash shqyqëni, me i tregu dikujna histori shamëll 10 minuta dhe gjanë, po vëjt janë shumë se mërzitët. Tash gjatë aty në bisedeve, këmë pas dhe më thonë këshila që Fatmir duhet me shkru një liber, se njerës të shamëll ledzojnë. Tash kur dikush dhënë me ledzojnë, me u informuë, e merë libërën edhe kur të ka kohë e ledzojnë, kështu që ka linë qatë ideja me e bo një liber, dhe më thonë për gjitha në gjarët aktuale, qka i kumë përjetu, dhe më thonë, one vetë si autor, qka i ka përjetu, dhe më thonë, edhe familja jame, po qka i kanë përjetu edhe shumica e shqiptarëve shama, mas flastu për rrethin. Fillimisht ka qenë, dhe më thonë, ideja veç anglisht, dhe më thonë, me botue, me informue, dhe më thonë, opinionin anglofon. Pse? Po pse vetëm në gjuhën angleze? Aty është, po, pytja shumë e mirë, shamëll, se pse, shamëll. Na shpesh kemi si satisfakcion, themi bota e disë që na kanë bënë regjimet e shamëll kalume. Por nuk është e vërtetë, se unë kam shumë kontakte edhe pas luftës shamëll me njerës profileve të ndryshme. Shamëll atë shumica prej tyre që flasë ata e dinë shamëll që ka qenë një luftë në Kosovë, ama nuk e dinë se për çka ka ndodha e luftë, ku shumë fajtore, dhe nuk dinë për gjitha krimet, për gjitha të diskriminime ose një që ka pas një apartheid, shemë ka ndodhë, sikur në Afrikën e Jugit ka ndodhë edhe këtu në Kosovë ka ndodhë. Dhe synimi ka qenë me informuata? Synimi ka qenë, po, do më thonë, me informuata dhe me po një realitet, edhe ajo ka qenë arsye që ku morë biografijën time, shemë dhe të familje se ku më kalu shumë. E shemë, kur të dikur shemë,
so kam një uri unë njerëz më shumë kanë interesim me lexu biografi, domethënë vërteta, ngjore të vërteta. Domthon krejt libri është i bazuar ngjore të vërteta, që kanë ndodhur, i kanë përjetuar unë, familja i kanë përjetuar edhe të tjerë shembull përreth ose në një farë mënyre të njëjtë me mua. Edhe me gjuhën angleze do të thotë që ndroni mirë sepse tash 6 vite jetoni në Kanada. Po, gjuhën angleze e kam folur edhe përpara, bile kam punuar në arsim në shkollën e mesme se nuk kemi pas në kuadra. Fillimisht unë i kam qitë dy gjeneratat për turizm dhe hoteleri, shembull këtu në Firaj. Mm-hmm. Vitin e parë kam filluar në vitin 1987, herën e parë me punu në arsim, se ndërkohë jam konë ka punoj në Brezovic, edhe me insistim drejtorit të asoj kohë, shama të shkollës mesme, jo si pras titull se i ratë herën. Kam pas një drejtim të hotelerijës, edhe drejtori atëherë pat lut me marrë, do me thonë, drejtimi, se nuk ka pas kuadra. Shamull për turizm dhe hotelerin në Kosovë janë konë, kemi mujt me i numru në gishta, shamull njerës që kanë kryjt dykun jashtë, shamull. Ato kanë qenë ma ekspert, ma të një, me, dhe mund pa isë me dituri. Edhe unë i pata marrë, do me thonë, fillim e fillova aty, një vjetë, e qita një gjenerat, pastaj, do me thonë, e kemi hapë, drejtimin edhe në Firaj, shemëll, dy vite, do më dy gjenerata i kam qitë këtu për drejtim të turizme dhe hotelerijës, dhe ndërkohë kam punu në Brezovic. Pastaj, do më thonë, shkolla mesme veç ka egzistu këtu, po nuk kemi pas profesor që arshin, shemëll, gjungës angleze këtu. Une e kam njoftë edhe gjungën gjermane, dhe bile kam folë mirë edhe gjungën gjermane dhe redikon, edhe gjungën angleze edhe tash në bisedë se shumica kuadrit e kemi pas prej fshatit rreth rrethit, këto do me thonë që i kanë punu në shkollë të mesme, edhe atë ma, që shme thonë, ma kërku me i marrë, unë e desa ta gjojmë një profesor gjunës angleze, dhe ma të thonë drejtën unë e meta deri në luftë, do me thonë me punu gjunë angleze. Do me thonë e kam folën, edhe tash kur kam shku në Kanad, normal atje e kam do me thonë përmirësue ma shumë, edhe kam punu edhe atje shumë si për këthys kam punu. Një kohë kam punu pa pages, dikur të qeveria na paguj kërësha më lullë. Edhe kjo e ka përmirësue të gjuhën angleze? Në qytetin kur kam qenë aty s'ka pas tjerë që e ka njoftën gjuhën angleze. Do me thonë kam shërbi po, urna se... Jo, kur jemi të klibre, po. Deshta mi pyt, e keni shku në vetën e parë, du thot? Po, e përshkruta po. Se biografi, edhe si histori, edhe si roman jetën po. Po, a mundesh më na tregu kronologjikisht se i ke ndonë gjarjet e jetës tënde, duke e di që ke fillu prej moshës pas veçare me përshkru jetën? Ashtu, ka qenë shumë shtirë, beso, shamëll me i marrë dhe me i rendit ato që shamëll mos me e bo monoton, shamëll kur ta merë një ledzus me ledzue, edhe mos më ndalë me një periudhë me thonë po ka dalë që ka ndodhe aty edhe nuk po lidhët me atë, do më thonë jam unu i kum lidhë në gjarët shamëll prej, edhe të mahershme që ka ndodhë shamëll, edhe ato që i kam përjetu vetë, do më thonë i kum lidhë me adi mënyrë kronologjike, që ledzusi me pas ma letë me i kuptue, apo do më thonë qëllimin e librit po. Po me cilën gjarë e fillon libri? Po librin e filloj shamëll e përshruj Firajën, shamëll viteve 60-as, që shka qenë shamëll. Unë do më thonë kërë kam fillu e klasën e parë. Kam qenë 5 vjetë i gjysë, kam pas shumë dëshirë me fillu e do më thonë shkollimin, edhe pse baba jam i ka kryje 4 vjetë shkollë, shamëll, s'ka mujtë me i kryje ma shumë, tjerë prej familjeve nuk ka pas që ka kanë kryje shkollë, po vete kam pasën do më thonë dëshirën. Edhe gjitha të arvatjet e mija i shkruja aty, edhe janë shumë reale ato bisedat me nanën, kur shamëll unë s'kum pasën, asë nuk kum pasën, dhe me thonën, liber, asë nuk kum pasën fletore, asë nuk kum pasë laps, edhe me një bisedat e përshkruj shamëll, kur nana më thëtë po unë, e thëtë ta pregadis qëntën prej leshit deleve, shemë, se na kem pasë edhe dele, apo tënë, mirë po që ka të bëjë, thëtë për laps, për liber, për fletore. Mu më hip një ide, më vjen ashtu një ide, shamëll e kemi pas një moshmull, është një farfruti që se ka pas kërkush këtu në këtë rëthin. Edhe thash po, une e gjenjë zhjithën, se fëmija, du më thonë, në zonësit e shkollës arshin me marrë atë farfruti, në du më thonë, tinza kështu me marrë, thash une e këmbej. Edhe ashtu ndodhe, shamëll e kam këmbyje, kam shamëll nxënësa që kanë pas fletore, mi kanë dhënë ka dy flet, kam një flet edhe kam bërë një fletore, e kam qep me gjelpon.
një lartë se kam gjithë dikun e qashtu. Ma avon të një baba ka rrit me punu me shamëll edhe me ma bledha betonën. Që mja u sigurua ta? Po, po. Po, a ka edhe ndonjë pjesë imagjinare dhe libra, apo gjithë shka është reale? Jo, nuk, beso, beso, është 100% reale, përveç do rastë shamëll janë ato, dhe, i përshkruja aktualitetin, shemët shka ka ndodhë, për ndrysh ato nxarit janë 100% janë vërtita, ashtu ka ndodhë, edhe bisedat kanë qenë, kështu i jam munuaj me i paracit, dhe më thonë, sa ma thjesht, që edhe në nxanë si shkollës mesme, kur ta lexojmë shembull me kuptu librin apo. Edhe pse nuk është e lehtë ndoshta me i përfshit gjitha me një libër me 500 faqe. Nuk është e lehtë. Po çfarë ngjarje tjera kemi? Për shembull, e na tregu që keni përmend luftën në Kosovë. Çfarë ngjarje tjera kemi ndoshta që kanë? Po këtu në libër domethënë janë 3-4 rrëfime janë stërgjyshit, shamëll prej ordën e familjes tonë, fillimisht shamëll, se neve nga kanë thonë rusi për herë shamëll tonë, si për buzje kemi morë na rusë-rusis. Po unë nuk e kam besu ata, dhe e për stërgjyshin shamëll, dhe e ma spjegon aty e shkrui shamëll libra të në detali shamëll, se nuk kemi qenë na rusë-rusis, por shamëll a i pori jonë ka ordë, e ka prumë një vendasi jonë, janë njoftu në borgë, janë vlaznumë atje, e ka sjellë të mshatë, ja ka vonë shtëpien, ja ka vonë tokën, ja ka vonë edhe motrën, dhe më thonë na kemë kriju familje avotën aty. Pasta janë rëfime shamëll, ja kumë kushtu e ullëtimeve, kur kam ullëtu e janë disa raste shumë interesante me i lezu e shamëll, se si janë trajtu shqiptarë gjatë rukëtimeve, ose biseda që kam dëgju nga të tjerë, shamëll, që ata nuk e kanë pas idejen që unë jam shqiptar, apo tërne, unë i kam dëgju me vëmendje, pas taj kyqe me ta në bisedë, edhe do më thoni kumë bërë dialogja ato, edhe jam mundu me spjegu se nuk janë ato të vërteta që ka kanë dëgju ata për shqiptar. Pas taj do më thonë studime, sa kam qenë Beograd, sigurisht ati kam pas kontakte, kam pas shëshri, se unë kam qenë komunikativ gjithmonë, Bilenona, kur jam koni vogër, më thejke, ti shumë po folë, ja bëjshën nga 5-6 pytje shemë, halo pa malon përgjigjin, a vë vëpëton. Dëmë dhe janë konë komunikativ dhe kam bisedu shumë me studentë dhe kam dëgju, shumë shemë, shumë gjona që nuk kanë qenë vërteta. Thjesht kanë qenë, dëmë thonë, propagandë kundra shqiptarë, a vë vëpëton. Pasta e ka morë edhe kohën kur kam qenë ushtarë, shemë, dhe ati me e ku morë qëllimisht shemë, atë kohë shemëll se akonë një kohë kur janë këthi shemëll, ushtarë shqiptarë janë këthi në Kufoma shemëll, nuk është ditë se përshkaj janë dekë shemëll, ose i përshkruj shemëll aty, së që janë siel mirë me muë, apo utër mirë, po janë do rast aty i shkruj shemëll edhe një rast të një oficirit shemëll, të shërbimit sekret të ushtrisë, që që i ka zbulua i shemëll, një 2-3 ekstremista ose irredentista dhe separatista i kanë thirë atër shqiptarë, gjoja i ka pyta e sepse Kosova nuk zhvillot, edhe mos me zxatë për ma shumë, se kush e lezon librën, sigurisht i shë ato krejt aty. Pas taj, do më thonë, masë ushtrijes prap, do më thonë, në punë aty, qka kam përjetu e shamëll. Shumë kam përjetu, shumë diskriminim. Mas foli për diskriminim, po përveç diskriminimit aty ka qenë edhe shantaje, kërcnimet, me lonë unë e punën, apo vëtën. Po, ja kom pas dhonë vetit një detyre dhe jam kom pas vetu e dhe shpesh ju të isha aty në drejtura, se i përshkruj aty, qka më kanë bërë krejt, apo vëtën se une i vdekun dalë piktumit për i gjallë, jo, apo vëtën nuk e lonë vetë punën. Edhe titullin e ka emrin Frik dhe Urrejti, shqo. A kanë qenë këto dy emocione që i ke përjetu në dërgjitë? Shqo, e mirë, po, kjo është shumë interesant, shamëll se unë e kam pas frikën, normal, se qdo njeri për mua që është normal edhe ka frikën, po nuk jam dalë kur, apo këto nuk jam dalë, e kom pa vdekin me syndë, më honë, disa raste, dy herë jam përshëndet me bashurëtën që nuk kem me po njëni tjetërin, apo këto, po, është interesant se nuk jam nalë, po arsia që e kam shkru Frikë dhe Urrejti, është një dialog aty dhe e takoj një shoqet studimeve me cilën i kam post raportet e mira, ajo ishte martue me një burë ushtarak, edhe unë isha në shërbim ushtarak, edhe shkoj në qëndër studentëve në Beograd, edhe takoj aty, edhe aja më tregon se qka flasin ushtarak për shqiptarë, edhe qka ju thujnë ata fëmive të tyre, shemë kur bonjuru ma ta,
Edhe aty më ka hi ideja se që kanë ngritat, njënë në onë kanë shti frikë të sërbet, edhe tjetërë në onë kanë zitë urrejtje, dhe më thonë, edhe frikën edhe urrejtjen. Po normal që edhe na kemi pas frikë, po jo urrejtje. Unë për vjetë i kur s'ka mujtë me urrejtë gjithë sërbë. Po edhe nështë edhe dikush që më ka bo kesë prapë, s'ku mujtë me urrejtë për visë. Po, procesi i shkruarit, si e kujtoni, kështu sa kohë ju ka marrë edhe në përgjithësi sa është e vështirë? Shumë vite. Shë që disa herë shem dhe kom shkruar një pjesë, jam këthy prap, e kom reduktue, e kom shtue, do më thonë jam mundu se qaj procesi me bon mënyrë kronologjike, su kur tash mos me bon monoton, edhe mos me ndodha jo që dikush kur ta lexëm, po ka dalë kur ka ndodhë kjo, pse ka ndodhë kjo, e kitë kjortë, edhe do më thonë, që ajo më ka mundu shumë ka mundu e po. Po, kjo pjesa me bashkëpunu me shtëpit botuese, me kolegët e tjerë, si ka shku për juve? Shqo, po unë autor i ri jam, apo të në drejtëm me ta thonë, kam pyjtë shumë njerës që i njërë, se njërë shumë njerës që i mirën me krijim të ri, shkruajnë, shamëll janë në këte. Do më thonë, me ata kam bashkë biseduhe, se fillim e sigur tash unë kam do është vetëm anglisht me botu, mirë po të bisedu me do krim, do më thonë me njerës që i njo, ata ma dhanë idejen që me botu edhe Shqip, apo uptëm se është me vlerë historike, ajo bile sidomos gjeneratave tashme që janë aty data, janë do më thonë shënime që i vlenë. Ju hynë punë edhe arsitarëve, sigurisht. Sigurisht, edhe se financiarisht nuk ekzistoj mirë, nuk jam se dikush me ndonë këta që janë jashtë kanë pore. Unë jo përvesë, unë s'ku mujtë me arritë me po miliona, hapo pëtëm. Po përshitjes librave, fitan një autorë apo jo? Që ata deshta me spjegue, se si kur thash unë e vishë anglisht këmë dorë, e thash ma se ma dhanë idejën, thash në regullë, thash që pe botë, edhe më ka kushtu përvesë, mbi 1000 euro më ka kushtu e shamëll me, se s'ku më kërku ndimë. Edhe tash e falenderoj gjithë ata që i kanë ble, se kum pas shumë pështetje prej njerëzve që i mjojnë, sidomos, se ishte edhe panajiri, po kryesisht i kanë morë njerëz që i mjojnë, se edhe ma erët kanë pas fillu ka pak disa fragmente, qkurta, shemëll me i qita aty në Facebook, se shka përmbojnë libra, kështu që njerëz janë kom të interesim, kanë shprej interesim me ledzue, e i falenderoj shumë, a vëllëtërën, tash që ato mjetët shka të muj me shitën këtu, se nuk më hek dorë për me botu anglisht, se e kam hazër, është gati, krejt anglisht. Êshtë në plan 2, do thot kjo? Po të thëmë prej planit, por ka kalu tash plan ditë, të është varët sa muj me bo mjetë financiare për me botu e. E presin edhe në gjuhën angleze, po për fund për i pyse, do thot të keni edhe promovimin në Ferizaj, do thot, në qytetin e Ferizajit. Sa pritin dhe pas pjesë marrës edhe sa është rëndësishme për juve me pas hapsiren që me promovu punën e juj? Po sigurisht është e rëndësishme, sigurisht unë falenderoj shemëll drejtorinë e kulturës dhe rinjës dhe sportit që ma dha përkrahin, se ishan bisedova me drejtorishën Gjemili Murati. Ajo ishte e gatshme me ndihmue me ma bon promovimin, dhe më thonë me imbulu ato arzimet. Gjithashtu e falenderoj edhe klubin letror dhe roda, cilët e kanë marrë përmbim, dhe më thonë me bo organizimin. Por pjesëmore nuk e di vërtet, më thonë, sa njerëz mujnë me marrë pjesë, po jam të mundu, dhe më thonë, edhe ata e kanë njoftimin, e kanë shpërndo, edhe unë jam të mundu në përmjet Facebookit me shpërndo. Nuk jam i sigur të sa mujnë me marrë pjesë, po naturisht unë jam i, do më thonë, për mu është mirë sa ma shumë që të marrën pjesë, apo të në aty, aqë ma mirë, po. Shumë faleminderit, ne juroj vetëm suksese dhe promovim edhe më tutja. Besoj kushtë që ka dëshirë me lexu librin, tash më edhin ku me u drejtu edhe besoj që ka një dhanje një shansë. Faleminderit edhe juve për kohë që keni gjetë edhe ndihmoni edhe në promovim, se sigurisht njerëz e shohin këtë reportazh. Shumë faleminderit. Faleminderit për juve. Shumë faleminderit.